Profesor, unë të falenderoj shumë që të kisha, ndërkohë ne do të vazhdojmë studio. Ishte kënaqësi si gjithmonë. Ishte kënaqësi. Miropafshim. Ju përshëndes. Faleminderit. Zoti Vokshi, si i lexoni thash këto komente për sa i përket thash takimit në Bruksel, takimit të djeshëm në Bruksel, ku Kosova, le të themi, ishte gati për ta miratuar, ndërkohë Serbia u tërhoq. Si e vlerësoni situatën për sa i përket faktit që po bëhet gati një rezolut nga Gjermania për ta për ta një rezolut kundër krimeve të Serbisë, le të themi, që mund ta çojë Serbinë në dëmshpërblimin pastaj të dëmëve që ka shkaktuar në Ballkan. Dhe asociacioni, sepse asociacioni sikur fshihet në këtë histori, i vetmi që po foli drejt për drejt ishte zoti Borrell, nëse e vut re tek inserti që shfaqem. Takimet janë rutinë, janë tashmë rutinë në Bruksel, por ajo çka është për t'u theksuar është që Serbia është futur në konflikt dhe në armiqësi me shtetet e Evropës. Ka ndryshuar totalisht realiteti. Shtetet europiane, ato kryesore si Franca, Gjermania, Britania Madhe, e kanë njohur Kosovën. Është diçka pozitive dhe e re kjo, sepse Franca dhe Britania janë ndër investitorët e krimit Serbisë dhe Jugoslavisë, pra kanë qenë gjithmonë përkras të Serbëve dhe të Serbisë. Sot situata ka ndryshuar, ata nuk e përkrajnë më Serbinë, përkundrazi, është Gjermania e cila kërkon ta vendosë nën trysni dhe kërkon ta izolojnë nga komuniteti europian dhe nga komuniteti i shteteve. Pra kjo është diçka e mirë, sepse shohim që shtetet e bashkimit europian, specifikisht Gjermania, kanë vullnet politik, sepse nuk është çështja tek një rezolut, sepse Serbia mund të mos e përfillë atë rezolut. Rezoluta tregon se Gjermania ka një vullnet politik për ta disiplinuar Serbinë dhe për të mos e lejuar më që të jetë qendër e destabilitetit në Ballkan. Zoti Vučić ka parë, po, ky është lajm, po zoti Vučić ka parë emëruar që në si kundërpërgjigje e kësaj rezolute, ashtu siç edhe profesori e tha, ka deklaruar që do Republika Srpska do shkëputet nga Bosnia, pra do të ristrukturohet Bosnia në këtë kuptim. Ky është një mjet shantazhi që mund bëj Vučić, nuk mund të bëj më shumë se kaq. Megjithatë nuk ka për të pasur mundësi për t'i krijuar luftë dhe vatër konflikti Ballkanit. Janë në situatë të re. Pse do të krijonte një vatër konflikti kjo? Janë në një situatë të re serbë. Nëse serbët e Bosnjës vendosin të shkëputen dhe të bashkohen me Serbinë, pse do të krijonte një situatë konflikti? Sepse këtë lëvizjen e rendit të kufive dhe të popujve në Ballkan e kanë vendosur me konferencë ndërkombëtare. Edhe Kosova, e cila ka lëvizur e fundit, ka një vendim të gjykatës ndërkombëtare për të. Pra nuk mund ta marrë një vendim në mënyrë të njëjtshme. Nuk merren vendime zakonisht pa konferencë ndërkombëtare për Ballkanin. Pra nëse i bën, i bën një konferencë ndërkombëtare. Nëse e bën pa, si thua, pa marr bekimin e faktorit ndërkombëtar, atyre që ruajnë dhe garantojnë territoret. Ti thua kjo do të shkaktojë. Çfarë do të shkaktoj? Asgjë nuk do të shkaktoj, nuk do të shkaktoj asnjë luftë dhe asnjë destabilizim. Do të jetë një realitet informal dhe Serbia e ka në politikën e vetë që përpiqet të negocioj nëpërmjet konfliktit, nëpërmjet tentativave për të krijuar konflikt, rrit pazarin e vetë, por me sa duket nuk ka më pazar, sepse situata për serbët ka ndryshuar. Serbët janë përkëdhelur nga Europa, sepse janë parë si aleat në luftë kundër Perandorisë Osmane, në luftë kundër edhe fuqive të Boshtit, dhe janë përkthyer si një popull aleat, por realiteti ka ndryshuar, serbët nuk janë më të përkthyer. Në fillim besonin kancelaritë europiane dhe deri në Amerikë se serbët ishin një popull martir, i martirizuar për mbrojtjen e historisë, sepse e tillë ishte propaganda. Dakor. Sot nuk ekziston më kjo realitet. Pra ndryshe nga profesori, nuk ecin më këngët e serbëve, nuk ecin më këngët e serbëve dhe martirizimet e rremet të serbëve si mbrojtësit e vetëm të krishterimit në Evropë, nuk ecin më sepse realiteti është ndryshe, kultura është ndryshe, politika është ndryshe, interesat janë ndryshe. Ndryshe nga profesori ndrit ti po thua të, domethënë, populli i Kosovës të ri i qetë,
rajoni i ri i qet për shkak se nuk ka fuqi, fuqi Serbia të imponohet. Në fakt, okay. Që ta qartësojmë, Serbia nuk ka pasur kur fuqi për të destabilizuar rajonin e Ballkanit. Serbia e ka destabilizuar rajonin e Ballkanit vetëm kur është armatosur nga Britania Madhe, Franca dhe Rusia në kohë të tjera. Pra, e kanë armatosur. E vetme s'ka pasur kur fuqi. Nuk ka pasur asnjëherë sepse Serbia nuk ka qenë ndonjë shtet po themi brillant në kuptimin e fuqisë apo në kohën e revolucionit industrial. Pra, ishin Franca dhe Gjermania, të cilët e armatosën Serbinë për ta pasur satelit në luftën kundër Perandorisë Osmane dhe Austrisë. Në momentin kur Franca dhe Britania, falë se tash Gjermania, nuk armatosin më, përkundrazi, shtetet europiane kanë vendosur nën sanksione dhe përpara përgjegjësisë dhe kërkesës për të kthyer një shtet normal, të rëndom, sepse nuk i njohin më rol perandorak, atë rol që dikur e njihnin Beogradit, tashmë e njohin Berlinit, pra nuk është më Beogradi zëvendësues i Vjenës, siç e konsideronin dikur, zëvendësues i Vjenës dhe Istanbulit në Ballkan, është vetë Berlini i cili i menaxhon këto toka, këto territore dhe këto politika, prandaj Serbia nuk e ka pasur ndonjëherë mundësinë dhe fuqinë për ta destabilizuar dhe sërish nuk e ka, po thonë. Dhe sërish nuk e ka sepse tani është në pozita më të vështira. E qartë. Shpend, një koment në lidhje me këtë që po diskutojmë. A jemi përballë një situate që mund të përshkallëzohet në Ballkan për sa i përket tash këtyre lëvizjeve që paraimron, që po paraimrohen? Po paraimrohet se kjo ndodhi më një herë pas, le të themi, hapit të madh që bëri Kosova drejt Këshillit të Evropës. Kemi Aleksandar Vučić që del dhe nga Batajnica, nga aeroporti ushtarak i Batajnicës prezanton Vučevićin si pasardës dhe që paraimron një armatosje të re të Serbisë. Paraimron që në datë 4 dhe 5 kemi Dodik që thot do t'i them lam të mirë Bosnjës dhe të bashkohen me Serbinë, pra a jemi përballë një skenari që mund ta destabilizoj Ballkanin Perëndimor, kjo është pyetja. Ky skenari i shkputjes Bosnjës, Republika Srpska dhe bashkimit me Serbinë të pakën ka 5 vjet që qarkullon në undergroundet e gjeopolitikës ballkanase. Pra, shifej si një zgjidhje çështës Kosovës, që Serbia të hiqte pretendimet e veta dhe ta njifte Kosovën, do kënaqe vetëm po t'i bashkojë Republika Srpska. Shikoj, Dodik mund ta tentoj me një referendum, sepse ka precedentin në Rusi, në Ukrajinë, që u bashkuan të katërta komunat e Ukrajinës me një referendum i cili nuk njife nga perëndimi, por që e njifte Federata Ruse. Por nuk është në kontekstin që është Rusia. Pra, nuk është në kontekstin as geografik, as historik, as politik. Çfarë do sillte kjo? Me të vërtetë që do destabilizojë Ballkani pak. Pse? Sepse faktori ndërkombëtar do të kishte syt këtu, do kishte bllokime kufish, do kishte bllokime mallrash dhe këto të gjitha përkthehen në vështirësinë e jetesës apo standardit të jetesës qytetarëve të thjeshtë. Por absolutisht nuk mund të merret kurrë si precedent rasti i Kosovës, sepse Kosova u pavarësua dhe Republika Srpska jo. Sepse Kosova në rast parë nuk ka pasur një marrëveshje Daytoni siç ka pasur Bosnia. Dhe pavarësimi i Kosovës është bërë vetëm me bekimin e fuqive të mëdha. Pra, më parë është marrë okejnë në Washington dhe në Bruxelles, pastaj është imtaçi me politikanët e tjerë. Për çfarë i bën Aleksandar Vučić gjithë të deklarata? Kjo është, ke parasysh, është ajo lufta totale. Tani Vučić është all-in. Pra, diplomacia e tij flirtuese me Europën dhe duke u sjellë me arrogancë apo me një lloj neverie kundrejt kurtit dhe qeverisë Kosovës, ka humbur pikët, ka marrë fund. Sepse nuk po jecin më presionet e veta. Nuk ka më rëndësi specifike Beogradi sot në Ballkan. Sepse NATO është zgjeruar, influencat janë zgjeruar, interesat janë kanë ndryshuar, problemi tani është gjesh aleat dhe t'i vendosësh territoret e tyre në dispozitat e NATO-s. Dhe jo të kryosh armiq imaginar. Pra ka humbur rolin e vet. Ka humbur rolin e vet dhe kjo ishte lutja ime si shqiptar që Vučić të gabonte. Dhe Kurti mos fillonte më apo të vazhdonte më me arrogancën e vet dhe përplasjen e kot me perëndimin. E qartë. Domethën për aq kohë sa Vučić bën këtë lloj deklaratash, është duke u zhytur në balt ditë për ditë me perëndimin. Ai absolutisht e mban këtë lloj linje populiste nacionaliste,
sepse do që t'i ketë serbët nga pas, qytetarët serb, nacionalistët serb, duke u viktimizuar që neve jemi të bombardimit të Jugoslavisë, neve po na përçajmë prapë, ndërkohë që shteti më destabilizues i rajonit është vetëm Serbia. Dhe profesor Amabaja e deklaroi çfarë për 80.000 në gjithë 80.000 serb në gjithë territorin e Kosovës, por ndërkaq që është afërsisht 3%, po te demografia e Kosovës, studim i Akademisë Shkencave nga Hifzi Lami, profesor i nderuar, nuk është as 2.5%. Dhe kjo është ajo që serbët janë mësuar të marrin nga perëndimi për herë më shumë se çu takojnë. Pra kanë 10 vende në parlamentin e Kosovës që përfaqësojnë 80.000 veta. Qartë. Tani shpend do doja një koment të rejt nëse dëshiron të bëj një koment lidhje me situatën Kosovë. Nëse jo rej, ne mund kalojmë tek pjesa e dytë e emisionit. Në fakt është diçka e veçantë që gjatë gjithë jetës së historisë politika serbe ka pasur gjithmonë këtë narrativën e viktimizimit ose të përdorimit të bëmave heroike të së shkuarës. Por gjithsesi duhet kemi parasysh që situata gjeopolitike në Ballkanin Perëndimor nuk është po e njëjta siç është në Ukrainë ku po zhvillohet lufta aktualisht. Unë shikoj shumë të vështirë që në Ballkan të ketë një konflikt të hapur duke pasur parasysh edhe faktin që NATO është shumë e angazhuar në këtë rajon, plus edhe vetë Serbia nga ana e saj nuk është se ka kapacitet ushtarake për të zhvilluar një luftë të fortë. Përsa i përket kontekstit, do të thënë, edhe gjeopolitikës, nuk besoj se do ketë një ndarje të Bosnjës, pasi edhe vetë shteti serb nuk do të kishte interes nga një ndarje Bosnjës, pra ti bashkonte serbët në atë ishullin e madh që është Serbia, po intereson të jenë të shpërndarë në sa më shumë shtete të tjera në mënyrë që të luajë gjeopolitikën në për këto vendet të tjera. Në kjo është pak a shumë përse përket. Shpend një koment të fundit për të kaluar pastaj në... Ideja që Serbisë intereson sepse e përdor si model pastaj për të bashkuar gjithë botën serbe. Ata e kanë idenë e bashkimit Serbisë madhe. Kjo është filozofia e Çubrilovićit. Serbët në për teritori e tjera e mbajnë thjesht për destabilizuar rajonet e tjera, shtetet e tjera. Ajo që doja thoja unë është për rezolutën e genocidit. Më në fund, dikush i shtetë serios mori nismën apo iniciativën për dënuar genocidin e Srebrenicës dhe dënimi jo vetëm si që dënua Miloševiqi që zdijet u vra, jetoj apo u helmua, apo Mratko Mladić i cili u dënua si kriminel luftë dhe Vučići i Europianve që investonin në Serbi i vendoste emrin e rrugës Mratko Mladić. Më në fund, Serbia tani po shkon drejt një haraqi shumë të mirë për gjithë gjakunet pafajshme që janë derë në Bosnje, në Kosovë edhe gjetë në gjithë ish republikat e Jugoslavisë. A do bashkohet Republika Srpska, a do ndahet Serbia, Bosnia në kantone? Kjo pjesa e kantonizimit më duket duhet të jetë shumë zviceran për të ndarë në kantone. Nuk mund ndahen dot shtetet ballkanike në kantone. A do ketë ndryshim kufish në Ballkan shpend? Besoj, ndryshim kufish në Ballkan ka pasur se pse u bë Kosova. Dakor, jo, tani, ka pasur ndryshime, flasim tani. Maqedoni e Veriut. Dakor, tani po themi. Absolutisht po, do më thonë, Dodik ka për të atentuar shkputjen nga Bosnia. Ka për të atentuar. Dhe kjo do jetë, kjo është parashikimin, kjo do jetë trampolina që Serbia ka për të legjitimuar hedhjen në krahët e BRICS-it. Dhe do dalin nga çdo lloj institucioni që i përket perëndimit, do antarësohet në institucionet homologe lindore. Pra do braktis Bashkimin Evropian, do braktis perëndimin. Do ta braktis edhe kjo është, më thënë, para 2 javësh apo 3 javësh në bashkë në këtë studio kemi parë deklaratën e Vučićit që thoshte neve na presin kohra shumë të vështira. Cilave kohra të vështira i referohen? To janë pra kohrat e vështira, populli serb duhet të bëjë sakrificën sipas tij, sepse linja politike e Serbisë tani më është thellkryq. Teknikisht unë bëta situacionin komplet në Kosovë, në qëfëse dhe për në këtë dhe mënyre. Qëfëse Serbia arrin të bëjë këtë dhe lëvizje politike, dhe bëta pa mu të zhvillet e situacionin në Kosovë. Pra e bie që me marën e Bosës, ose për bashkimin e Bosës, brënda asaj që do të cilësohet si Serbia e madhe, do të ndohet i sëllë në frontalin dhe Kosovës, pasë për Mitrovicën. Ato nuk ka shanset të ndodhin bota as me logikë më optimistët këta që thua ti, sepse
nuk mund t'i mbash dot dy kungujt në një sjetull dhe Serbia nuk është Amerika që t'luftoj me NATO-n. Ose do marrësh njërën ose do marrësh tjetrën. Prandaj unë dëshoj që s'ka për të bërë asgjë. Tentoj asociacionin edhe të merrte të krijonte destabilitet në veriun e Kosovës, përfundoi ashtu siç përfundoi. Pra, erdhin me atë sulmin e Banjskës, ikën si kokulur, për mos përdorur në etiketim pejorativ ata 30 mercenarët që erdhën në manastirin e Banjskës. E panë atë gjithë sanksionet apo gjithë sjelljet agresive që tregoi NATO, u ndryshua te generali nga italian i kforit u vendos turk, që është me gjysmë hënën, ortodoksia kundër gjysmë hënës, dhe tani po tenton blofin e Radës. Blofi i Radës është që Republika Srpska, sepse ka më shumë serb se ka në Kosovë. Nuk e bindin as numrat Vučićin, se ka më shumë se 70.000 serb në territorin e Dardanisë. Dhe një nga gjërat që duhet bëj Kosova është duhet të ndryshojë edhe emrin. Nuk ka pse të ketë etiketim toponim serb. Ajo është tjetër tjetër çështje pastaj. Jo, pra nëse ti do të më marr pavarësinë reale nga Serbia, dhe nëse ti do të shkputesh komplet nga Serbia, nuk e pse të njifesh ndërkombëtarisht si një shtet i emëruar me toponim serb. Kjo është logjika. Logjikisht po.